Përshëndetje miqtë të emisionit Ju Flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe këtë të shtunë. Sot do të flasim për sigurinë në shkolla duke marrë shkas nga incidenti që ndodhi të martën në shkollën 7 Marsi në kryeqytet. Një prind sulmoi një edukatore. Pastaj do të flasim edhe për infrastrukturë, do të ndryshojë tërësisht rruga Agim Ramadani dhe po ashtu do të kemi investime në lagjen Dardania. Flasim për infrastrukturë. Kemi përgatitur edhe materiale tjera të cilat mund t'i kuptoni gjatë këtij edicioni. Rifaderi e Faton Abdullahu po kërkojnë që institucionet e rrugët mos të emërohen Hifzi Sulejmani. Sipas tyre, ai ka nënshkruar dënime me vdekje për shqiptarët në kohën e komunizmit. Shkrimtarët e mbrojnë atë. Komuna thotë se s'ka ende kërkesë zyrtare për largimin e emrit. Rruga Agim Ramadani e lagja Dardania do të psojnë ndryshime rëndësore në infrastrukturë. Në këtë rrugë, e lagje pritet që të shtohen shtigjet për bicikleta të lidhen rrugicat të reja me tokë. Qytetarët mirëpresin këtë investim të komunës. 75 incidente brenda 4 muajve të këtij viti kanë ndodhur në shkollat e kryeqytetit, kryesisht në lëndime trupore. Policia e komunës thonë që situata është më mirë, ndërkohë prindërit e nxënësit thonë se s'kanë siguri në shkolla. Asavlistët e Kuvendit Komunal të Prishtinës votuan kundër shtrëngimit të shërbimeve mjekësore për banorët jo rezident të kryeqytetit. Drejtori i shëndetësisë Bujar Gashi thotë se kjo u kërkua në mungesë të madhe të stafit mjekësor e numrit të madh të pacientëve. Vetëm në vitin 2018, në qendrat e mjekësive familjare në kryeqytet, 1.800.000 vizita janë kryer. Disa institucione e rrugë në kryeqytet, ndoshta edhe në pjesë tjera të Kosovës, janë emëruar Hifzi Sulejmani, kjo në bazë të shkrimtarit dhe ish prokurorit dhe kryetarit të gjykatës së qarkut të Prizrenit. Por, janë disa qytetarë që po e kundërshtojnë këtë. Këtë vend në tokëbashkë të Prishtinës kishte jetuar Hifzi Sulejmani. Para vdekjes së tij në vitin 1975, ai oborrin dhe shtëpinë e tij ia kishte falur komunës së Prishtinës. Tashmë këto hapësira shfrytëzohen nga biblioteka e qytetit, e cila dhe bart emrin e tij. Fakti se biblioteka në fjalë mban emrin e Hifzi Sulejmanit nuk po pëlqen disa prishtinasve. Ata po thonë se shkrimtari më hershëm kishte një të kaluar jo të mirë. Në kohën e komunizmit, apo dhe më saktë të Rankovicit, ka qenë pjesë e strukturave gjyqësore me vendime të tij, ka dënuar njerëz edhe me pushkatim, edhe me shumë vite burg, si kundër është për shembul Gjon Sereqi që mu këtu në gjimnazin Sami Frashi ka shpallur dënimin kundër ti, ndërko që Gjon Sereqi e dim të gjithë ka qenë hero kombëtar. Për këtë arsye, po propozohet që bibliotekës t'i hiqet ky emër që e mban tashe sa dekada. Mbase për shkak se është librari bibliotekë e Prishtinës me emrin e ndonjë prishtinasi. Për shembull, ne kemi një prishtinas teje veprimtar shumë të madh, ekspresiv në çdo aspekt, si kundër është Ilja Zagushi dhe sot e asaj dite askund në Prishtinë nuk ka një përmendore të tij. Klan Kosova tentoi ta kontaktoi ndonjë familjar të Sulejmanit për ta pyetur në lidhje me këto pretendime. Por shumë njerëz që e kanë njohur ose punuar me të, thanë se ish shkrimtari nuk ka lënë asnjë pasardhës. Sidoqoftë, një nismë për ndryshimin e emrit të bibliotekës së qytetit pritet të shkojë në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Bartës i saj është asambleisti i Alternativës, Rifat Deri. Unë e kisha propozu që këto biblioteka të quen bibliotekat e qytetit të Prishtinës. Këtë iniciativën e do të marë së shpejti në Kuvendin Komunal, do të jep arsyetimin tim pse këto biblioteka nuk do të kenë emnin e Hifzi Sulejmanit. Me Abdullahun e Derin nuk pajtohet një ish profesor universitar që ka shkruar për jetën dhe veprën e Hifzi Sulejmanit. Isak Shema thot se veprimet dhe vendimet e ish-shkrimtarit derisa kryen të një funksion tjetër ishin pasoj e presionit që i bëhej atij për kundër vullnetit personal. Me njëherë pas luftës dytë botërore është në Kosovë është vendosur
domethënë administrimi ushtarak. Edhe Hivziu në këtë kohë ka pasur disa nga këto funksione, të cilat është detyruar ti kry, dhe tani është distancuar nga këto krejt në vitet vijuese. Në komunë thanë se për të ndryshuar emri ndonjë institucioni duhet respektuar rregullat. Pa marrë shkresën ose kërkesën me shkrim, nuk mund të deklarojmë ose të procedojmë tuti me këtë propozim. Procedurat administrative janë të tilla se çdo iniciativë qytetare e cila vjen dhe cila i plotëson kërkesat, cila i plotëson kushtet ose kriteret për peticion, ajo kërkes parashtrohet ose iniciohet në kuvendin komunal. Në kuvend komunal çdo kërkes aprovohet ose revokohet. Biblioteka e qytetit të Prishtinës, e cila tashmë është ndër rajonale, u themelua më 1963 nga kuvendi komunal i atëhershëm dhe fillimisht mbante emrin Miladin Popovic. Rruga Agim Ramadani në kryeqytet do të rikonstruohet tërsisht. Pastaj, Komuna e Prishtinës do të investoj edhe në lagjën Dardania në kryeqytet, do të ndërroj infrastrukturën. Se për çfarë bëhet fjalë dhe kur do të nisin së realizuari këto plane të komunës, këto e kuptoni nga kronika që do të transmitohet tani dhe po ashtu e përgatitur nga Drindemiri. Po thuaj se çdo ditë shkon në punë me bicikletë, kur këtë ja mundëson moti i mirë. Por udhëtimi deri në zyrë në për rrugën Agim Ramadani nuk është as pak i lehtë për Arber Arifin. Në mungesë të shtegut për bicikleta, ati i duhet të kaloj në për trotuar, madje edhe në për rrugën kryesore. Këtë rrugë e frekuentoj gati çdo ditë, për shkak se kam edhe punë në këtë pjesë. Besoj që kishte qenë mirë nëse kishte qenë një shteg për ciklizëm, për shkak se këtu ka shumë komësorë, shumë studenta, për shkak janë e thotit ofër. Për që kishte qenë mirë me ka një shteg e ciklizmit, i bicikleta, për shkak me aposë dhe nama e ma letë. Se kjo rrugë nuk e ka infrastrukturën e mirë, e thonë edhe qytetarë tjerë. Trotuaret janë për çdo ditë pëlcasin gypat, ose prishin dhe e bëjnë të pavlerë edhe trotuarin. Këto mangësi të Agim Ramadanit po pritet të evitohen së shpeti, pasi një plan që ka bërë komuna parashë ndryshime përmbajtësore në këtë rrugë. Të diket 4 trase, ujdhesa në mes të rrugës do të zhvendosët, do të largohet, pastaj të gjitha drujt që jenë pjesë e kësoj rrugë do të vendosën në këtë anë, në anën e djathë nga unë, dërsa në anë majtë do të ndërtohen shtigjet e bicikletave, që është risi në komunën tonë, sa i përket qendrës, edhe që në kuptonë se ne do të fillojmë me implementimin e planit të mobilitetit. Mehmeti siguron se procesi i zhvendosjes së drunjve do të bëhet pa i dëmtuar ata. Kemi porositur, do thot, një mjet i cili në një formë bën zhvendosjen e gjitha pemve në vendin që ne dëshirojmë. Ndryshime pak a shumë të njëjta do të bëhen edhe në lagjen Dardania. Ndërtimi shtigjeve të bicikletave. Do ndërtohen bicikletave. Ndërtimi parkingjeve në këtë lagje, që është e dëmëzdoshme. Pastaj, kjo rruga i Laskord, kodrat cilë të shtu, do tjetë një kahore, sepse do të shkarkojnë në masë të madhe komunikacionet pedonalet e këmsorve, rrugët e këmsorve do të kryohen, do të investohet aty në rrugët të reja, dhe të gjitha rrugat, të cilat janë në mbërëndite 51 hektarve, do të rikonstruohen. Pritet të ketë edhe lidhje të reja të rrugëve. Parashihet ndërtimi një trasestu, i cili mundëson banorve të Dardanisë të kenë qasje në rrugën në M2 në drejtim të Mitrovicës, respektivisht të rrugës Bill Clinton. Pavarësisht se po u pëlqejnë këto plane, qytetarët janë skeptik se ato do të bëhen shpejt. Këtë rrugën Agim Ramadani në përmes të lajmeve kom dëgjua që do të fillon para 2 vjetë. Po që dhe i sot s'po shoh kur gjë. Po flasin këta, po
punën s'pe i kry. Dy projektet janë dërguar në tenderim dhe procedurat sipas drejtorit të investimeve pritet të kryhen deri në qershor e më pas edhe të nisin punimet. Sa janë të sigurta shkollat e kryeqytetit? A janë zvogluar apo rritur rastet e dhunës në për këto institucione arsimore? Kolegja ime, Qendresa Tërshani, ka biseduar me nxënës, punonjës të shkollave, pastaj kemi psikolog dhe ekspert të sigurisë. Po ashtu kemi edhe të dhënat e policisë për rastet e dhunës që ka ndodhur gjatë vitit të kaluar, po edhe në këtë fillim vit. Më shumë detaj, ju ftoj të ndiqni kronikën në vazhdim. Për 3 ditë të javës së fundit, në shkollat e Prishtinës ndodhen 2 incidente të rënda. Në 7 marsi u therr mësuesja nga një prind, kurse në Avdol Frashër ishin nxënësit ata që përdorën armë të ftohta kundër njëri tjetrit. Kjo situatë, sipas ekspertit të sigurisë Drizan Shala, është dështimi institucioneve që të ofrojnë siguri në shkolla. Procesi msimor nuk mund të arrijet me ofrimin e kompanive të sigurimit. Qoftë me vendosën, para 2010 kemi pas në përshkollat të mesme është vendosën edhe policia të uniformuar, përkasi në shkollat të mesme janë vendosën policë të uniformuar, po është parë që me forës policore nuk mund të arrijet dhe mundi preventiv, apo një parandalim i vazhdushëm i mesin nëzënjes. Pra ndaj drejtoria komunale, se po shumë policin kanë hartuar një plan që të zavendësohen me kompanitë të sigurimeve, po të cilat nuk mund të kryjnë obligimet të cilat i përkasin aspektet edukativ dhe arsimor që janë mesin dhe nëzëns dhe mesin dhe nëzëprindër. Këtu është qilët si kështë. Parësisht këtyre incidenteve, drejtuesit e disa shkollave thonë që siguria në institucionet e tyre është duke u përmirësuar, pavarësisht ndonjë zënke të her pas hershme. Në disa raste ndodhë kur fëmijët për shembull mas procesit mësimor kanë pas probleme jashtë shkollës, edhe ka raste kur prindërit vinë në shkollë me bazë gjithin atyre problemeve, gjë që ndoshta nuk është e arsyeshme, sepse problemet të tilla mund me ndodhë në gjdo familje të gjdo nxënës, edhe kjo i nxit mandej familjet mes veti, edhe duhen të nxit edhe problemet brenda mësimdhënësave edhe me prind. Këto 7-8 vitet e fundit, gjendja është duke shku ka përmirësimi. Në fillim, unë kur ka marrë të dikun vitin 2004, ka qenë shkolla e rrezikshmërisë shumë e lartë, edhe për nxënës, po edhe për stafin akademik. Për arsye se pa kurfar kontrole në bërë shkollës ka mund të hyjnë huligantë të ndryshëm nga jashtë, ka qenë gjithmonë rrezikshëm. Mendim tjetër kanë prindër e nxënës. Kërkesa ime si prind është me bo ma shumë sigurim, edhe policia mu sjell ma shumë këtë lagje, se kodra e trimave një e cilë lagje problematike, edhe pri drejtoreshës kërkoj me bo një sigurim, të pak të në të dera shkollës. Në të kujina, këtu ka shumë probleme me nxënësat, edhe këshëm doqë që edhe në lagje nuk kujina të rezikume, edhe këshëm doqë me posë një lojtarë. Siguria në shkolla mund të shtohej në rast se në për to vendosen kamerat të siguris. Në hapsirat brenda klasëve të egzistojnë kamerat të cilat do të kishim e monitorue edhe sidhen e nëzënsit, ndaj në simëdhënsit, sepse kime në shumë raste ku në media ka qërkullu video të ndryshme ku nëzënsit në njërë vazhdushme kam provoku me simëdhënsit. Psikologët thonë që mungesa e sigurisë ndikon në cilësinë e arsimit dhe sukseset e nxënësve. Hulumtimet vazhdojnë të tregojnë se ka një lidhje në mes të mungesës e sigurisë në shkolla dhe performancës së dobët të nxënësve në shkolla. Kjo ndëlidhet më së shumti me mungesën e koncentrimit. Në momentin që fëmijët nuk janë të pasigurt për në ambientet që janë të shkollës, ata nuk mund të koncentrohen mjaftueshëm gjatë mësimit, mund të refuzojnë krejtësisht të shkojnë dhe të ndjekin shkollën, e kjo padyshim që ka rezultate të dobta akademike.
Statistikat e policisë thonë që në 3 muajt e parë të këtij viti pati 4 incidente më tepër se në periudhën e njëjtë të 2018-s. Vjet ishin 71 raste, si vjet 75. Për sigurinë në shkollat të komunës së Prishtinës do të flasim edhe në studio ashtu siç e paralajmërova edhe në fillim dhe të ftuar kam dy mysafirë, është zonja Rifadie Sopi, e cila është sekretare në Këshillin e Prindërve në nivel të komunës së Prishtinës. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mirë se u gjetëm. Po ashtu kam të ftuar edhe zotrin Fatlumi Osmani, i cili është zyrtar për logjistikë dhe mjete muslimore po në komunën e Prishtinës. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Po e nisim me ju, zonja Sopi, e nisim me incidentin e së martës që ndodhi në shkollën 7 marsi në kryeqytet. Është një prind që sulmoi një edukatore, një mësuese në këtë shkollë. I bie kjo që nuk janë të sigurt punonjësit në vendin ku punojnë, tani flasim për shkollë. Në shkolla? Jo, nuk i bie që deri në atë mas më shqetësu prindrit sa që të kem frikë të dërgojnë fëmijët e tyre në përshkolla, edhe pse ne si prindër kemi reaguar dhe si këshill në kuadrë të këshillit, se dënojmë ashpër dhunën që kanë ndodhë drejtuar edukatorës apo mësuesës, dhe edukatorës i dëshirojmë shërim sa më të shpejt dhe urojmë që ma më së të ndodhë. Kjo i bie që rastet të tilla kur prindi ka sulmuar mësuesin ka pas mësimdhënësit. Jeni në dijeni juve? Jo, realisht deri në këtë masë jo, mirë po ka mund të ketë shqetësime të ndryshme, që da t'i adresojnë dhe i zgjidhin brenda për brenda shkollave. Mirë po kjo është diçka e papritur. Realisht ashtu që shka ndodhën në opinion, ka ardhur diçka shumë e pa pritur edhe pa paramenduar, mirë po realisht ka ndodhë, por konsiderojmë se nuk është diçka për të shqetësuar që prind mund të reagojnë, mos t'i dërgojnë fëmijët në përshkolla ose diçka tjetër. Mirë po është problem që besoj që kanë më gjetë një zgjidhje dhe mes këti konflikti që ka ndodhë, duke fillimisht, duke pas parasysh dhe herë shëndetin e edukatorës. Zotri Osmani, edhe dhe thotë i bie kjo që ka apo s'ka siguri në shkolla? Tani vjen prindi në pikë të ditës dhe e sulmon me thik brenda institucionit arsimor mësuesen. Drejtoria arsimit e komunës Prishtinë si ka kushtuar një vëmendje të veçantë sigurisë në institucionet arsimore të komunës së Prishtinës. Rasti cili ka ndodhur në shkollën 7 mars, mendoj që është një rast i izoluar, është i pari i tillë që ka ndodhur ndoshta këto vitet e fundit, nuk ka pas të raste të mëhershme të kësaj natyre. Është në idenë tonë të drejtorisë arsimit që shkolla duhet të jetë një institucion i hapur komunitetin, për prindërit, dhe në këtë rast incidenti ka ndodhur nga një prind që është prindja së shkollës i cili ka fëmijë në parashkollorën shkollën në 7 marsi. Dhe ky si rast është shumë vështirë i menaxhueshëm prej institucioneve të cilët kanë për obligim edhe të merren me sigurinë shkolla. Prindri i cili ka ardhur atë, thotë ka mbajt me vete një armë të ftohtë dhe e ka goditur mësuesin e fëmisë vet. Si duk, bazë të informatave tona është ka qenë një gru që ka po, që ka rregullime, do thotë. Zotri Osmani, a mund të na tregoni a ka sigurinë fizik në përgjitha shkollat e komunës së Prishtinës? Jo, nuk ka sigurinë fizik në përgjitha institucionet arsimore të komunës së Prishtinës. Është një numër i shkollat të cilët e ka sigurimin e fizik, që cila është kompanije kontraktuar nga ona komunës së Prishtinës, e cila është kompanije specializume për sigurimin fizik, mirë po një numër e tjerë i ma institucionet arsimore nuk ka kompanije cila merret me sigurimin fizik. Rojet të cilët janë të angazhuar nga drejtoria e arsimit, një pjesë e madhe aty është rojet se cilët shërbejnë gjatë natës për rujtjen e objekteve arsimore. Mirëpo gjatë kohës së kur zhvillohet procesi arsimor, një numër i shkolla nuk i ka këta roje. Mirëpo këtë punë pak a shumë shkollat mundohen ta menaxhojnë me anë të punëtorëve teknik të cilët i kanë, që
zakonisht periudhat caktuar kur dyrt janë të mbyllur, mbyllen dyrt gjatë procesit se mor, do thotë bëhet fjalë për dyrt objektet, edhe merren me menaxhimin e hyrje dalje të persona të tjerë në objektet shkollore. Mirpo çështja është, po kthehemi te rasti i kaluam, kjo është një rast shumë shtirë menaxhueshëm, por arsye se bëhet fjalë për prindë që ka hi. Dhe normalisht shkolla duhet të jetë e hapur për prindërit. Po së shresh kur bëhet fjalë për një fëmijë që është parashkollor, të cilët zakonisht prind i përcjellin deri të objekte. Gjithashtu shumë prind është shprehin të nevojshme komunikimin me mësimdhënës të fëmijëve apo me drejtorinë e shkollës për çështje të caktuara të cilat kanë bën. Kontrolla. Unë? Kontrolla. Kush hyn e kush del? Ajo zonja ka hyrë me armë. Nëpër institucionet arsimore nuk praktikohet një kontroll fizike të personat cilët hinë ato. Mund të ketë nëjë përjashtim kur të është nëjë person i që është si i dyshuar, që mund të dyshohet, që është identifikuar për incidente. Mirë po, kjo më herët nuk ka që ka ba në incident. Fëmija të cilën, fëmija i personet të cilët ka ba incidentin, në basë të informatat tonë është një fëmi shumë i edukuar, shumë i urtë, edhe nuk është shprehje ndaj dyshim rrethsoj, por kundërzë që është pa që edhe ka pas informatë që është me çrregullime, mirë po, nuk është menduar që vjen deri te ajo. Edhe shumë nuk e shohim as pedagogjike që të bëhet kontrolli i njerëzve, një rutinore gjithve të cilët hyjnë në institucionet arsimore. Zonja Sopi, cili është mendimi juaj? Duhet ketë më shumë themi roje të kontraktuara, themi sigurim fizik në përshkollat e kryeqytetit, ndoshta ato që janë në qendër, me qenë se ka qarkullim shumë të madh të njerëzve dhe një pjesë e madhe e tyre edhe kanë numra të madh të nxënësve. Realisht edhe vetë roli jonë si këshilli prindërve është shumë kërkues ndaj institucioneve në nivel qendror lokal për shtimin e sigurisë nëpër institucionet shkollore. Është shumë e domosdoshme që të kesh numër më të madh të sigurimit edhe gjatë ditës, jo vetëm rojet e natës që janë, që do të thotë që financohet dhe paguhen nga Komuna e Prishtinës, mirë po të ketë edhe sigurim gjatë ditës, edhe pse unë konsideroj se në mas të madhe dhe shumë mirë menaxhohet edhe prej shkollave, me personelin mbikëqyrës që kanë brenda për brenda se cilit institucion, mirë po realisht menaxhohet edhe nga sigurimi fizik për cilën e lejon edhe Drejtoria Komunale e Arsimit duke u bazuar në rregulloren komunale, për cilën përfundimisht miratohet nga këshilli drejtuesi se cilit institucion apo shkollë, dhe në bazë të kësaj marrëveshje funksionon edhe sigurimi fizik edhe gjatë ditës në shumicën e shkollave. Mirë po, rastin e fjalë ka ndodhë dhe shpresojmë që të jetë i fundit duke kërkuar çdo herë që të rritet siguria, sepse ka edhe shqetësime tjera. Mirë po janë lehtë menaxhueshme që brenda shkollave. Zotëri Osmani, në shkollat profesionale të Komunës Prishtinës, flasim vetëm për Komunën e Prishtinës, më së shumti ose themi më shpesh ka raste të tilla kur ka dhunë në shkolla, për leshe fizike mes vajzave dhe besa dhe mes djemve, kanë thika me vete gjësen dhe tjera. E jeni në djeni dhe sa shpesh bëni kontrola? E themi këtu që me pa tjetër që dhe policia ndoshta ka dhe pjesën e saj këtu që të ofroj siguri në zënësve dhe punojnëzve në shkolla e besa dhe prinderve që vinë aty, por ata i kishim edhe ata tëftuar, por e patën të pamundur që të vinë. Po tani ju nga thuani se jeni në djeni, pse në këtu shkolla ka këtë shumë të lashe? Vetëm desha të ndërlidhëm edhe pak me çështën e caktuar që më herët që biseduam për çështën e roje fizike, edhe me çështën e rolit të policisë që ka të bëjë me çështën e sigurisë në shkolla. Duhet të sekëm edhe të falenderoj policinë e Kosovës që ka një bashkëpunim shumë të mirë me shkollat, po edhe me drejtorinë e arsimit. Policia ka të angazhuar një numër të policëve që janë policë komunitarë, e cilat në mënyrë ekskluzive bashkëpunojnë me shkollat po dhe me drejtorinë arsimit. Çdo incident ose çdo dyshim për cilët e kanë shkolla rreth sigurisë të shkollave, qoftë brenda hapësirës së shkollave, qoftë në hapësirat afër të institucioneve arsimore, shkollat kontaktojnë direkt me policinë dhe policia në shumicën e raste kur është kontaktuar ka qenë jashtëzakonisht efikase dhe ka intervenuar në mënyrën më të shpejtë të mundshme. E vërteta është që te disa shkolla të Komunës Prishtinës mund të ketë një problem pakës më i shtuar të çështjes së sigurisë dhe të dhunave në shkolla. Këtu mund të themi që bëjnë
një shkolla jo vetëm të shkolla profesionale, por shkolla të cilët janë me numër më të madh të nxënësave, edhe që janë më në pjesën qendrore të Prishtinës, edhe ku lëvizja edhe këtyne grupeve peshuj problematike të qytetit është më lëvizja më e madhe është afër tyne. Tash s'kisha me thonë të njërë ekskluzive të shkollat e mesme profesionalet, cilët vetëm ato kanë mungesë. Jo, kanë, po ato kanë pak më shumë se... Po, disa kanë pak më shumë, mirë po ka dhe shkolla profesionalet të cilët janë... Po e themi në përgjithë. Të qeta, po aqë sa janë edhe gjimnazët edhe nivelli tyne. Mirë po, gjdo rast, gjdo incident, po thëmë, trajtohet në njërën më të mirë të mëshme nga të gjitha palet të cilët janë të thira të miren me këto probleme. Zonja Sopi, ju lutem, mund të na thuani se si do e përshkruani gjendjen aktuale të sigurisë në shkollat e krye qytetit, me juve si prind, realisht si këshilli prindërve? Nuk mund themi se është shqetësuese, për arsye se rasti është një rast, edhe është një rast që do më thonë nuk i ka parapri, nuk i ka parapri ndo një rast paraprak, ose diçka më tepër që kërcënohen mësimdhënësit apo personeli përgjithsisht në institucione. Mirë po, konsiderojmë se është në nivelin e dorë, mirë po ka nevoj për shtimin e masave të sigurisë, normalisht duke kërkuar bashkëpunim të institucioneve në nivel qendror lokal. Jo vetëm nuk përflasim për komunën e Prishtinës, realisht nuk flasim për çështjet, nuk prekem vetëm komunat e caktuara, por përgjithsej komunat e tjera, duhet shtuar masa e sigurisë çdo herë lë vend për dëshiruar. A mund të na thuani ka të mjaftueshëm në shkollat e kryeqytetit pedagog, psikolog, ndoshta që mund t'ju dalin në ndihmë nxënësve, flasin me ta. Realisht, këtu është një detaj për cilën kërkohen shtimin e numrit të psikologëve dhe pedagogëve, për arsye të menaxhimit të problemeve të brendshme. E di se shumica në shkollave funksionon edhe ekipet e ndërmjetësimit mes bashkëmoshatarëve. Ata bashkëpunojnë edhe me psikolog të shkollave, me psikolog do thotë ata e kanë një psikolog funksionon në tri institucione, në tri shkolla, ndërsa për qerdhët është fjala një pedagog në tet institucione. Është numër i vogël? Numër i vogël, po është domosdoshme rritja e numrit të shërbimeve konsulente, në mënyrë që të kemi sa më shumë fushata vetësuese edhe ndaj fëmijëve, realisht të planifikohen edhe aktivitetet e tjera që kishin me i përfshi edhe prindërit në njërë që të eskalojmë konfliktet apo problemet her pas heshme që mund ndodhin brenda institucionet. Krejt kjo për të shtu një sigurimet madhe të fëmijëve në përshkolla. Zotëri Osmani, është mundur që të shtohet numri i psikologëve dhe i pedagogëve në shkolla, cilat janë mundësi që drejtori arsimit të punësoj? Pa dyshim që kjo është një shqetësim numri i vogël i psikologëve dhe i pedagogëve në për institucionet arsimore. Drejtoria arsimit vazhdimisht ka bërë angazhime që çdo institucion arsimor, bazë numrit të nxënësa të ketë psikologën e shkollës. Ashtu si se ka dhe marrë nga këshili i prindëve, ka shumë institucion arsimor të cilët i kanë tri institucion arsimor një psikolog që është i pa mjaftueshëm për me menaxhu edhe këto situatët të cilët kryon. Drejtoria arsimit vazhdimisht ka kërkuar nga institucionet që ndrojët që ti lejohet punësimin i numrit matë matë të psikologëve, mirë po përshkak të kufizimeve të cilët i bën Ministria e Financa dhe Ministria Administratës Publike për numrin e të punësurve në sektorin arsimit Komunë Prishtinës, është kanë e pa mundur që të rritet numre i psikologëve. Sigurin, sektorin arsimit në asë një, kur bëhet fjate profesorët, se mësimdhënës të arsimtarët edhe këto, është detyrueshme që të sigurohen mësimdhënës edhe këto, edhe pastaj për psikologë edhe për shërbime tjera të konsulences, nuk kam betur hapsirë, mjaftueshme që këta të punësojnë, për kundër që është nevoj edhe është kërkesë e vazhdueshme drejtorisë arsimit. Mendojmë që kjo, duke ndashta duke marrë shkasë edhe këtë rastin e fundit, duhet jetë sensibilizim edhe për institucionet qendrore që të ketë një farë mirë kuptimi, pa marrë parasysh ty në formula financiare rreth punësimit të stafet, që gjithë institucion arsimor, ta ketë psikologun, po edhe pedagog,
të jenë të angazhuam. Mirë po edhe kur është fjalë edhe për mjek, do thotë edhe shërbimet mjekësore të kryeinstitucionit arsimor. Kto janë probleme të cilët vijnë nga kufizimet që bëhen për punësimin e stafit. Zornja Sopi, do doja t'ju pyesja, ka shumë në shkollat e kryeqytetit për aq sa keni juve një uri, themi nxënës problematik që kanë shumë mungesa në orë mësimi, do më thonë nuk shkojnë në orë mësimit, pasta janë bëjnë edhe probleme. Është krejtë natyrshme në shkolla që numri i madh i mungesave, çfarë mund të bëhet me ta? Pastaj juve thekët që një problem i madh është edhe numri i vogël i psikologëve dhe i pedagogëve. Është krejtë natyrshme se në secilën shkollë kanë nxënës që identifikohen si problematik. Realisht në shumicën e shkollave, në mos të them në të gjitha shkollat janë të funksionalizuara këshillat për braktisje. Dhe në kuadrët e atyre mundohet të menaxhojnë, do thotë të mbajnë takime me familjet e fëmijëve të cilët bëjnë mungesa. Mirë po, nuk do thotë që vetëm ata pse janë të identifikuar të shkaktojnë telashe kushtimisht, ta quajmë brenda për brenda një ditës apo brenda një shkollës saktune. Zotri Osmani, çfarë mund bëj këtu komuna? Është numër, çfarë numri kemi? Cila është situata? E mira është që gjatë vitet të fundit në mënyrë të vazhdueshme ka pas një progres në këtë aspekt ku ka ardhur zvoglimi i mungesave të nxënësve nëpër të cilët vijojnë mësimin nëpër institucionet arsimore. Kjo ka ardhur në mënyrë progresive duke u përmirësuar. Mirë po, ekziston një numër i nxënësave të quaj më problematik edhe të cilët kanë një numër më të madh të mungesave. Kur bëhet fjalë të shkollës fillore, këtu është një problem që normalisht është mësimi obligueshëm dhe ata nuk mund të përjashtojnë një masë të tjera të cilët merren ndaj tyre. A janë efektive ato masa? Në disa raste, për shkak edhe të mungesës së një farë bashkëpunimi me prind të caktuar të cilë është janë familje të zonë me probleme të caktuar edhe është vështirë mu menaxhu në nxënësat të caktuar. Kur është çështja të shkollat e mesme, në rast se nxënës të caktuar bëjnë një numër të madh mungesave, në bazë të ligjet dhe udhëzime administrative, ata nxënësat përjashtuan nga vijushmëria e rregullt të procesit arsimor, dhe atyre ju mundësohet që shkollimin e mesëm ta kryejnë përmes provime private të cilat i organizojnë shkollat e mesme të komunën e Prishtinës. Zotri Osmani dhe zonja Sofi, ju faleminderit shumë që ishit pjesë e bisedës në studio dhe besoj që u sqaruan disa gjëra dhe ndoshta u dha edhe një mesazh që situata, themi siguria në shkolla është themi nëse mund të themi e mjaftueshme, por e besoj që vetë qytetarët do të mund ta vlerësojnë nga ajo çfarë juve thatë në studio. Faleminderit. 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 Të nderuar miq, ju ftoj të ndiqni rubrikën Eci nëpër Prishtinë. Eci nëpër Prishtinë, sot jemi në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe do të flasim për një çështje të shtruar nga drejtoria e shëndetësisë në komunën e Prishtinës. Bëhet fjalë për shtrejtimin e shërbimeve mjekësore në qendrat e mjekësive familjare për banorët jo rezident të kryeqytetit. Ne do tentojmë që gjatë intervistës me drejtorin e shëndetësisë në komunën e Prishtinës, zotrin Bujar Gashi, që të sqarojmë dhe t'i themi ndoshta edhe arsyet se pse është kërkuar një gjë e tillë. Zotri Gashi, aktualisht jemi në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet. Dhe është njëra nga ato qendra që ka qarkullim të madh të pacientëve. Pastaj edhe disa tjera përfshirë edhe atë në lagjën Dardania. Por të ndalemi te kjo pjesa ku jemi tani në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Çfarë ndodhi? Si erdhi kjo ideja që duhet kemi një ndryshim në çmimore? Praktikisht ideja ose kërkesa për gjetje një strategjia apo një zgjidhje në mënyrë që shërbimet shëndetësore në komunën e Prishtinës të ofrohen
kryesisht, mos themi tërsisht për qytetarët e komunës së Prishtinës, ishte e kamotshme, nuk buron prej tani, që para dy viteve janë diskutuar në takime të ndryshme ose borde të ndryshme gjetja një strategjie. Erdhëm në përfundim se njëra prej mënyrave ose njëra prej strategjive që fundi fundit do të ndikonte pozitivisht në edukimin e qytetarëve jo rezident ose qytetarëve të cilët nuk i takojnë komunës së Prishtinës apo nuk janë banorë të Prishtinës, do të vetësohen në të ardhmen dhe nuk do të kërkojnë shërbime në qendrat e mjekësisë familjare, përkatësisht në kujdesin parësor shëndetësor të komunës së Prishtinës. Arsyet janë të shumta për shkak se qendrat e mjekësisë familjare në komunën e Prishtinës janë të stërngarkuara, edhe ashtu nga numri i banorëve në Prishtinë, duke e ditur mirë filli se buxheti ose grantet e ndara për shëndetësinë ndahen për kokë banorëve. Ne e di mirë se ne i marrim buxhet, komuna e Prishtinës merr buxhet për kokë banorëve. Edhe e dim se sipas regjistrimit fundit marrim buxhet për 180.000 banorë. A realisht e dim se Prishtina ka banorë më shumë se sa 180.000. Edhe kjo është njëna prej pengesave që ka qenë. E kësaj po i shtohet në barr edhe ofrimi shërbimeve për qytetarët jo rezident. Andaj tu nis prej këtij fakti, jemi munduar bashkarisht me gjithë aktorët edhe me Komitetin për Shëndetësi, i cili është komiteti përbërë prej asambleisteve të gjitha partive që janë në asamblenë komunale, arritëm një marrëveshje me ta që të punojmë në këtë drejtim dhe të shtymë përpara këtë proces. Në kuadër të asaj vendosëm të çojmë në kuvendin e komunës së Prishtinës një kërkesë, një projekt i cili sadopak do të ndikonte në zvoglimin e këtyre rasteve dhe do t'ju japte mundësi qytetarëve të komunës së Prishtinës që të marrin shërbime të qasshme dhe shërbime në kohë normalisht më cilësore, sepse dihet mirë filli se për me ofruar një shërbim shëndetësor cilësor përveç pjesëve tjera, resurseve tjera, nevojitet edhe koha. Mesatarisht gjatë ditës në qendrat mjekësive familjare. Ndoshta në njërën ka më shumë, në njërën ka më pak, themi vizita që mjek të bën pacientën në mjek, por na trego sa ka gjatë ditës. Ka shumë? Sipas statistikave, qendrat e mjekësisë familjare në komunën e Prishtinës janë të stërngarkuara. Në bazë statistikave që kemi nxjerrë vetëm vitin 2018, vitin 2018 statistika tregojnë se kemi ofruar rreth 1.800.000 shërbime. 1.800.000 shërbime në vitin 2018, që i bije në proporcion të janë 5.000 shërbime brenda ditës. Në qendrat e mjekësisë familjare janë 34 institucione kujdesi parësor shëndetësor. Dhe me i marrë dhe me i përpjestu këtë numër shërbime me numrin e banorëve, del jashtëzakonisht shumë i madhë. Dhe kjo është ajo që ka qenë njëna prej pikave që na ka shtyt, hulumtojmë për këtë arsye, për këtë iniciativë dhe mënyrën se si të gjejmë një zgjidhje për shkak se fondet dhe buxheti edhe për materialin shpenzues. Sipas statistikave, në vitin 2016 30.000 euro kanë qenë shpenzime nga stomatologjia, shërbimi stomatologjik i kujdesit parësor shëndetësor në Prishtinë dhe shërbimi radiologjik vetëm për banorët jo rezident të komunës së Prishtinës. Dhe kjo është një shumë e cila e dëmton seriozisht buxhetin e komunës së Prishtinës, së do më buxhetin e drejtorisë së shëndetësisë dhe shëndetësisë në përgjithësi në komunën e Prishtinës, në mënyrë që rrezikojmë që muajt e fundit, për shembull të vitit 2019, kujdesi parësor shëndetësor të mbetet mangu ose të mbetet pa material shpenzues për qytetarët e Prishtinës. Që të shtrejntohet shërbime mjekësore, që të shtrejntohen për qytetarët jo rezidentë të Prishtinës.
E kam thënë edhe në asamble se ne mirëpresim qytetarët e komunave tjera dhe ju ofrojmë gjithmonë shërbimet emergjente. Qendra mjekësisë urgjente ju dhënë ndihmë gjithmonë qyteteve përreth, qoftë fushë Kosovës, Obiliqit, Podujevës, sa herë ata nuk mujnë me ju dalë zot fatkeqësive më të mëdha, domethënë më shumë se sa kanë kapacitetin. Gjithashtu dhe çdo rast emergjent, çdo rast urgjent që në Prishtinë ndodh, do të trajtohet me prioritet njëjtë si çdo qytetar tjetër, qoftë ai qytetari i Prishtinës, komunave tjera apo qytetar jashtë Republikës Kosovës. Domthonë prioriteti është i njëjtë dhe nuk ka diskriminim as ka dallim në rastet urgjente. Fjala është për rastet e ftohta, rastet primare që ka i takojnë mjekësisë familjare dhe ato rastet që ato shërbime i kanë të njëjtat shërbime me kualifikime të njëjta në qytetet e tyre. Praktikisht arsye tjetër e kësaj iniciative është edhe numri i vogël ose kapaciteti i vogël i punëtorëve shëndetësorë që përballet kujdesi parësor shëndetësor në komunën e Prishtinës. Një fakt shumë i rëndësishëm për opinionin, që nga pas lufta, që nga viti 2002, numri i punëtorëve shëndetësorë në komunën e Prishtinës nuk ka shënuar rritje asnjëherë. Numri është 871, që nga pas lufta. Që nga pas lufta janë ndërtuar mbi 10 institucione shëndetësore në kujdesin parësor shëndetësor dhe janë mbuluar me punëtorë nga qendra kryesore mjekësisë familjare. Dhe ky është fundi dhe s'ka më shumë, s'ka ku mirën më punëtorë që të hapen qendra tjera. Në planin e veprimit është që qendra e mjekësisë familjare në pjesën jug perëndimore apo në Prishtinën e Re të hapet vitin e ardhshëm dhe të fillojnë punimet këtë vit. Dhe për atë qendër duhet të planifikohen resurse të tjera dhe punëtorë të tjerë që do të punojnë në atë qendër. Sa është kërkuar shtrejtimi? Sa para? Sa mashtret? 1 euro, 2 është kontrolla nëse nuk e ka bëj, po sa më shumë? Po, çmimet e kontrolla ose bashkëpagesave të quaj më mirë janë sipas udhëzimit administrativ 04/2007 në nivel të Republikës së Kosovës. Për qytetarët jo rezident, të cilët marrin shërbime mjekësore jo urgjente në komunën e Prishtinës, është kërkuar që të trefishohet shuma e pagesë e bashkëpagesës për ata qytetarë të cilët dëshirojnë, sepse ka disa zëra dhe ka disa ide se shërbimet shëndetësore në komunën e Prishtinës janë shumë më kualitative se sa në komuna tjera. Kjo është çka ndëgjoj prej pacientëve dhe palëve të cilat dëshirojnë të marrin shërbime në komunën e Prishtinës. Njëjtë është, komuna e Prishtinës nuk mund të bartë mbi supet e veta edhe qytetarët e komunave tjera, për shkak se thash më herët, buxheti ndahet për kokë banori dhe na kemi aq buxhet vetëm sa për qytetarët e komunës së Prishtinës dhe jo vetëm për atë, sepse di mirë filli se në Prishtinë jetojnë afërsisht mbi 300.000 banorë. Shikues të emisionit të ekskluziv të Kryeqytetit ju flet Prishtina. Kaq kishim përgatitur për këtë të shtunë, por mos harroni se tre kronikat, intervistën e cjenën për Prishtinë mund t'i gjeni vesmas në portalin ton klankosova.tv, po ashtu edhe në rrjetin social Facebook duke kërkuar ju flet Prishtina. Gjithë minutat e këti emisioni mund t'i gjeni në YouTube, po ashtu duke kërkuar ju flet Prishtina. Miru pafshim deri të shtunën ardhshme. Thank you.